Po, da kemi 11 raste të reja, cilat janë regjistruar gjatë ditës së sotme në bazë të komunikimit zyrtar të Ministrisë së Shëndetësisë, duke e quar në 94 numrin e personave të prekur nga COVID-19 në territorin e Shkodrës, ku kemi tashmë raste të reja në një tjetër fasoneri në qytetin e Shkodrës. 2 persona janë të prekur në këtë fasoneri, e cila gjatë testimeve të bëra gjatë ditës djeshme nga 4 mostra të cilat janë marrë aty, 2 kanë rezultuar pozitiv, ndërkohë që kemi një zgjerim të vatrës së COVID-19 në zonën e Kryebushatit, aty ku gjatë ditës djeshme u evidentua një rast. Sot kemi një shtim të rasteve në këtë zonë me 4 raste të reja, ku janë kryesisht familjar të personit të infektuar një ditë më parë, ndërkohë që rastet e tjera janë nga familjet cilat kanë qenë të infektuara disa ditë më parë në qytetin e Shkodrës në zonën e Gjabijeve. Ndërkohë që kemi edhe një rast në fshatin Bardhaj, njësinë administrative të rrethinave në territorin e bashkisë së Shkodrës, duke e quar tashmë në 11 numrin e personave pozitiv vetëm gjatë ditës së sotme nga 49 teste që janë bërë një ditë më parë. Kemi 11 persona të prekur nga COVID-19 në qytetin e Shkodrës. Siç e thash edhe më sipër, shifrat janë gjithnjë në rritje në qytetin e Shkodrës. Ditën e djeshme kishim 12 raste, sot kemi 11 raste të reja cilat regjistrohen në të gjithë territorin e bashkisë së Shkodrës, së bashku edhe me zonën e Vaudesit, aty në zonën e Kryebushatit kemi pasur rastin e ri, ku të paktën nga informacionet që ne kemi, punojësja e prekur ishte punojësja në një supermarket në këtë zonë, në zonën e Kryebushatit, supermarketi i cili gjatë ditës djeshme është mbyllur dhe janë nënshtruar testimit edhe punojësit e tjerë, por edhe familjarë të prekurve të cilat kanë rezultuar pozitiv gjatë ditës së sotme. Kjo, pra, kemi bëjmë me biznese, se kjo është e rëndësishme. Parë se mund të ketë pretendime se gjurmohen nga Ministria e Linjës, ne arrim të kalkulojmë dhe të kuptojmë diçka se çfarë mund të ndodhë në tilla raste. Të lutem Ergys, se janë raste që të duhen përsëritur, çfarë ka ndodhur? Faktikisht kemi fasonerin e re tashmë që i shtohet zonave të prekura të Shkodrës. Kemi pasur një fasoneri e cila ka qenë disa ditë më parë, ku kemi pasur të prekur 2 punojëse të fasonerisë së bashku me pjesën tjetër anëtarëve të familjes, të cilat pas testimeve kanë rezultuar pozitiv, ndërkohë që sot kemi edhe 2 raste të reja në një tjetër fasoneri në qytetin e Shkodrës, ku janë regjistruar 2 raste pozitiv ndaj COVID-19 dhe supermarketin në Kryebushat, aty ku një punojëse ka rezultuar pozitive gjatë ditës së djeshme, ndërkohë që sot kemi anëtar të familjes së këtij personi, të cilët rezultojnë pozitiv, dhe një rast të ri, një vatër e re do ta quajë në zonën e Bardhajve, e cila nuk dihet se cila është rrugtimi apo nga ku është marrë infektimi me COVID-19 në këtë zonë të territorit të bashkisë së Shkodrës. Pra, Shkodra, dashje pa dashje, duam apo s'duam ne, ka dalë jashtë çdo lloj parashikimi, pavarësisht se ne gradualisht dhe ti atje e ke parë, ke qenë shumë korrekt, i ke sjellë në vëmendje, ke ngritë zërin, kemi bërë thirrje, kemi shfrytzuar këtë hapësirë mediatike, por nuk po ndalet. Ne kemi parë atje që të vinë edhe zyrtarë të lartë, si domosdoshmëri, pra për të vendosur pikërisht të rregulla, për të zbatuar më saktë këto masa, të cilat janë të domosdoshme. Vet, çfarë shikon? Apo ndryshon sjellja, Ergys, si e shikon për situatën nga dita në ditë, apo bëjnë punë qoftë për të friksuar këto lloj shifrash apo këto lloj situatash? Ka një lloj ndryshimi pozitiv sa i takon sjelljes së banorëve të Shkodrës, ndoshta edhe pas marrjes masave në tregjet e Shkodrës, me mbylljen e tregut zdraleve, por edhe vendosjen e tunelit të dezinfektimit në tregun e Rusit në qytetin e Shkodrës, ruajnë një lloj distance. Shkodranët gjatë lëvizjeve në rrugë, duhet përmend që ka pasur një shtim të efektivëve të policisë gjatë 3 ditëve të fundit, rreth 200 efektiv të policisë së Shkodrës janë në terren duke patrulluar edhe në këmbë në disa prej segmenteve kryesore të Shkodrës, ndërkohë që patrullat e lëvizshme kanë vijuar
lëvizjen gjatë gjithë ditës, por duke u përqendruar kryesisht në fashën e orarit lejuar, duke kontrolluar të gjithë banorët, pjesën më të madhe të tyre për leje dalje, nëse janë pajisur apo jo. Por problematika në Shkodër nuk lidhet, besoj, me lëvizjen e qytetarëve, sesa me gjurmimin e rasteve të cilat janë gjithnjë në rritje në qytetin e Shkodrës. Kemi një shtim të numrit testimeve, kujtoj që nëse javën e kaluar kemi pasur 15 apo 20 testime në ditë, gjatë ditëve të fundit numri i testimeve e arrin pothuajse çdo ditë shifrën 50 të tamponëve të cilat bëhen në Shkodër, por duket që për të mbritur dhe për xhumuar të gjitha rastet ne na duhet që të rrisim domosdoshmërisht akoma më tepër numrin e tamponëve dhe testimeve të cilat bëhen në qytetin e Shkodrës, në mënyrë që të evidentohen të gjitha ata rastet të cilat mund të jenë pozitiv, por nuk kanë informacion, sepse ajo çfarë po ndodh në Shkodër, një pjesë e mirë e të testuarve, të cilët rezultojnë pozitiv, janë asimptomatik. Kjo është një problematikë e cila po vihet re në rastet e reja të cilat po evidentohen në Shkodër. Ndërkohë, dalemi pak edhe tek autoritetet, se ne në fakt etiketojmë kryesisht sjelljen e qytetarëve shkodran, por fundja do duhet që policia, bashkia të jenë në vijën e parë, dhe nëse masa do të ishin marrë ashtu siç duhet. Fjala e gjobë është e rëndë dhe askush nuk e pranon, por qoftë me thirrje, qoftë dhe me le të themi përcjelljen e të gjithë bazës ligjore, çfarë ndodh me gjobat, dhe se si funksionon, nuk do të ishte në këtë pikë Shkodra. Dhe sigurisht që skandali tjetër është që bizneset janë bizneset cilët duhet kishin marrë masat, është e patolerueshme. Faktikisht, sa i takon autoriteteve, duhet pranojmë që ka një angazhim akoma më të madh, duke referuar angazhimit në prefekturën e Shkodrës, në Komitetin e Mbrojtjes Civile në prefekturën e Shkodrës, që drejtohet tashmë nga koordinatori zëvendësministri i Brendshëm Lamallari, i cili ndodhet në Shkodër që prej së shtunës. Ka një koordinim akoma më të mirë mes institucionit prefektit dhe bashkisë së Shkodrës. Kjo vërtetohet edhe në kuadër të masave të cilat janë marrë qoftë në tregje, por qoftë edhe në dezinfektimin e të gjitha shesheve, por edhe institucioneve kryesore aty ku ka pranri të qytetarëve në qytetin e Shkodrës, por besoj ajo çfarë mund të konstatoj unë personalisht është fakti që tashmë situata nuk lidhet më me sjelljen e shkodranëve, por lidhet me evidentimin e atyre rasteve të cilat mund të jenë edhe në shtëpi personat, por po infektojnë edhe pjesën tjetër të familjarëve, të cilët çka çon numrin gjithnjë në rritje në Shkodër, sepse nëse i referohemi rasteve vetëm të ditës së sotme, 4 pjesëtar të një familje kanë rezultuar pozitiv, ja kemi 2 punonjëse të fasonerisë të cilët nuk kanë shfaqur shenja të COVID-19, nuk është se kanë shfaqur as temperaturë, as problematika tjera, simptoma të cilat të çojnë të mendosh që janë persona pozitiv, por pasi kanë kryer testin, kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 dhe shpresojmë që të mos ketë një përhapje akoma më të mëtejshme pranë kësaj fasonerie në qytetin e Shkodrës, e cila ka vjuar punën faktikisht duke u përmbushur të gjitha rregullave dhe distancimit që është vendosur nga Ministria e Shëndetësisë dhe Qeveria Shqiptare, por kanë rezultuar pozitiv me këto virus në qytetin e Shkodrës. Ngelet për të parë se si do të jetë ndoshta gjurmimi i këtyre rasteve të reja, për të parë nëse do të kemi ende një numër më të madh nga kjo fasoneri apo edhe nga zona të tjera ku kemi vatra tashmë të përhapjes së COVID-19-s. Fasoneria dhe zona Kryebushatit janë 2 prej zonave të cilat kanë regjistruar numrin më të madh tashmë të prekurve. Lajmi i mirë që duhet ta evidentojmë ndoshta gjatë ditës së sotme është fakti që nga 10 tamponët që janë bërë në Spitalin Rajonal të Shkodrës nuk ka rezultuar asnjë person pozitiv, edhe pse atje kemi 7 infermierë të cilët janë pozitiv ndaj COVID-19, shka ka sjell një lloj amullie edhe në funksionimin e Spitalit Rajonal të Shkodrës, ka pasur debate të shumta edhe mes personelit shëndetësor dhe drejtuesve të institucionit Spitalit Rajonal të Shkodrës, ku kanë kërkuar me ngulm që reparti reanimacionit të mbyllej, duke pasur parasysh që kishim numër më të madh të prekurve, të infermierëve
të reanimacionit dhe pacientëve të reanimacionit, që ka qenë për disa ditë me radhë vatra më nxehtë e Shkodrës, ka qenë spitali rajonal me numrin e të prekurve të cilët kanë rezultuar në këtë institucion shëndetësor në Shkodër, por nuk është pranuar faktikisht nga drejtuesit e spitalit mbyllja e reanimacionit, pasi do të thoshte të mbyllej zemra funksionimit të spitalit Shkodrës. Ne e kemi shfrytzuar her pas herës bashku këtë hapësirë për bërthirje, por a ka ardhur koha Ergys që qytetaria e Shkodrës, shoqata, të feja, gazetarët, media të bëhen së bashku, duke qenë se politika atje deri diku ka disa divergjenca dhe ne i dim për shkak të asaj se çfarë ka prodhuar dhe në kuadër deklarativ. Por a ka ardhur momenti që jo të shpëtojmë Shkodrën, por pak të bëjmë të gjithë së bashku dhe të kërkojmë nga ata që janë ajka, ata që janë qytetaria, shoqatat, të bëjnë diçka, sepse është e vështirë ajo se çfarë mund të kuptohet, ajo se çfarë mund të ndodhë në ditët në vijim. Shifrat nuk janë optimale. Shifrat nuk janë as pak optimiste, faktikisht komunitetet fetare kanë luajtur rolin e tyre në thirrjen që i kanë drejtuar gjithë qytetarëve të Shkodrës për të zbatuar rregullat e distancimit social dhe çështja kryesorja të qëndrojnë në shtëpi. Kjo thirrje vlen në mënyrë eksplicite për gjithë ato persona të cilët janë të prekur apo kanë familjar të prekur me COVID-19. Sa i takon medias, besoj që media ka luajtur rolin e saj më decisiv në thirrjen që i ka bërë shkodranëve për të qëndruar në shtëpi, edhe ne her pas herë në transmetimet e drejtë për drejta, por edhe kolegët mi dhe gjitha mediat lokale në Shkodër nuk kanë ndalur thirrjet ndaj qytetarëve të Shkodrës. Është një pjesë e cila nuk bindet, nuk është e gjithë Shkodra e cila shfrytëzon dhe thyen rregullat e përcaktuara nga qeveria shqiptare. Besoj që pjesa intelektuale dhe pjesa e shëndetshme, nëse mund ta quaj tillë, të qytetit të Shkodrës ka zbatuar rregullat me përpikmëri, por ka një pjesë cilët nuk e zbatojnë ligjin, kërkojnë thyen karantinën, thyen izolimin dhe ndaj tyre faktikisht duhet të jetë më shtuar vëmendja, qoftë e policisë së shtetit, qoftë e institucionit prefektit apo edhe bashkisë së Shkodrës.